Në përmjet projektit pasuria që ka filuar që nga filimi këti i viti, komuniteti Romë në Maqoni punon në identifikimin e problemeve me të cilat balafajqojnë ata. Ky projekt implementor edhe në qytetin e Gostivarit, ndërsa problemi cili është identifikuar në Gostivar, ka të bëj me rëshqitjen e dheut në lagjën fazinëria, konkretisht grudajc, ku nga ky problem rezikojnë me djetra shtëpit të Romëve në këtë pjesë të qytetit. Komuniteti Romë në Gostivar kërkon që për të i kalimin këti problemi, komunat të ndërtoj një mbrojtës zajedno së mojot tim izminatit e nekolku meseci rabotev me na pronaudjane na lokalen problem koji gi zasega. Së bashku me ekipin tim për disa muaj kemi punuar në gjetjen e ndonjë problemi lokal që i tangon romët në gostivar dhe përmes mes këti projekti e gjeton problemin në lagjën grudajc, ku mbi 30 vite banorët atjeshëm kam problem me rështitjen e dheut, dhe ne përmes disa projekteve, institucionet dhe këshiltarin ton në këshilin komunal të Gostivarit, shkuam së bashku në vendjarje, ku e fotografuan vëndin, Pas kësaj, sot vendosëm që këtë problem të aprezentojmë edhe para autoriteteve lokale, që pas taj të gjithë së bashku që undimojmë atyre një atje, ku duket ju reguluar një murë mbrojtës pas i pas gjoreshqeve, dëmi dhe rezikuritet. Pas një apo dy viteve shtëpit mund të jenë vërtet në rezik të lartë, bëhet fjalë për jetën e një qimba dhe dyzet për e tyre janë drejt për drejt të rezikuar. Problemi është prezentuar sot para autoriteteve lokale të Gostivarit, ku i pranishëm ishte dhe kreu bejta, i cili premtoj se ky problem do zgjidhet së shpejti. Projekti është i pranushëm për mua si kryetar komunë, edhe besoj se komuna të ndane mjetët financiare për të rëgulluar edhe për të shpëtuar atë shtëpit e cilë të redikohen që të përmbytën nga rështitja e tokës. Na e kemi edhe obligim si komunë që t'ju ndimojmë qytetarve, por dhe më gëzon fakti që edhe vetë rinistët e komunitetit e romë kujdesën për banorët e tyre. Projekti pasuria i komunitetit rom implementojt në tërë maqonin dhe e përmesti, diri të njën identifikuar shumë problemet rëmve, të, të cilët mësë shumëti kanë të bëjnë me infrastrukturën dhe sigurinë.